Përshëndetje, si jemi në mes të ditës. Kjo gjë e bukur këtu, kjo gjë e bukur këtu. Vlezi Forçar me një super energji. Mirë se jemi. Stefi dhe Endri. Normal, e kam thuar tani, kam thuar. Pra si gjithmonë do rikthehemi këtu në Top Channel. Sot kemi përgatitur një drekë speciale me disa nga këngët ose këngë kishit juve kur juftova për të qenë pjesë në salgjisë muzikore. Nuk dinim këtë zgjidhim. Vlezit Kortar, të cilët kanë shumë vite aktiv në tregun muzikor shqiptar, por ama sollet edhe një lloj revolucioni në zhanin pop rock, atë adrenalinën, atë energjinë, por e kishin në vështirë në fillim apo e gjetët të shtruar për këtë lloj zhanri? Nuk mendoj se kemi pasur të vështirë. Okej, un jam modest, por për gjërat që Ne jemi lindur për muzikë, për e pra. Ne prana jemi lindur. Jo, kemi besuar, që kur kemi qenë të vegjel, në pas në adoleshencë, bile kjo kishe ca thënje, atë unë do martohem me Miss Botën, ne do bëhë. Po certe në stadiume, për kësë kemi ato të tjerë. Ka bërë... Miss Botën. Në fakt, dy martesat e ti ka qenë me dy mise, që shumë vërtet. Me dy mise. Po, mise shqiptare, do këmë. Sa i rezikëshim qenë, ka ore. Tani kemi avash-avash atë, por. Avash-avash, ta? Tashe theme, tashe theme. Që e treta vërteta, ndoshta ka me një këshu. Nuk i një jetë. Po, si jo, po, si. Se të mërzit kjo që më përrejtë. Po, të mërzit o po. Jo, të plasë për muzikën, jo, të plasë për muzikën, që kemi këtë. Dhe shatë kemi guxuar, do pëtënë, kemi dashur, kemi tentuar, do pëtënë, dhe nuk e kemi pasë, naturisht, dhe kemi studuar shumë. Po, sigurisht. Dhe kemi qenë shkollë muzike, kemi unë më rëvarë akademi në artëve, dhe këtë fitoj shkollën për në akademi, pavarësisht se ishte në thejnjishi dhe... Zgjodhëm Kurbetin, Ama, erdhët në Shqipëri, gjithsesi. U këthim pas 10 vjetës, po. E pra, morët pjesë në festivalit dhe gjitha. Po, vërtet, në vitin 2014, në Top Fest 11, ju fituat çmimin Best Duet. Si ishte ajo në gjësia së gojnë? Me këngën Ti se meriton, apo jo? Ti se meriton. Ti se meriton. Mrekullia vetë. Ishte skene bukur, atëre. Shumë amër fitore si isha. Gogja festivali bukur. Me mbresa kemi kujtime shumë bukur nga jo skene. Beshe, gogja bukur. I keni mbyllur një herë mirë punët në festivalet shqiptare, apo të i vazhdoni ende? Me kismet zotit. Me kismet. E këti lënë të hapor. Me qënë sa ju përmandot baladën Ti se meriton, që është një balad pop rock. Më duhet them që është shkruar nga kompozitori një tepër të parentuar me ndjeshmëri shumë të lartë, Adrian Hila. Adrian Hila. Tekstin e ka shkruar Mikesha jonë Rozana Radi. Ka shkruar me një frym, do të në kërë kam parë atë tekst, do të nuk kështë as presi, as gjithë qatë qatë ishtoj, qatë ishtë, e kishtë e kështu. Artismo, i një fut të rrethi artistve, dhe një vit më vonë ti more pjesë, po prate Top Fest me një tjetër. Ne do vazhdoj të flasë, po morëm qymë të dytë dhe bez balad. Ka qënë për para, ka qënë Top Fest. Po për para ka qënë, apo? Apo ka qënë më para kjo do vazhdoj të flasë. Më falë që të kujtoj, po. E di qëfar, ka qërë një skenografi shumë e bugre sa kënga, realizuar nga Top Fest 11, nga skenari. 7 vjetë për para, po? Mendoj që ne ta risilim në kujtes, mënyrën se si është interpretuar dhe në skenografi kënga Ti se meriton. Ku ka më mirë, super. Që përmendimin tim, dhe jo vetëm tim, po dhe shumë artistëve tjerë, është një nga baladat më të bugra të 10 vjeqarit të fundit. Dhe ne prende e përzjodhën për 100 pjesën në salgjisë muzikore. Do të bëjmë të atje? Po. Shru si që bëjmë atërë? Po. Po mirë me bëjmë, dhe zonë në gjenë. Ora një dhe unë jam vetëm telefonit por sot e humba un kontrolin sepse kam nevoj për ty ora ty po vjen me gjesi vin let me shajnë këtu do të rivi botën thonë se ma zoti Nërsa muha me mativi Haroj vetën As një hero t'i vy Ti se meritove as një her Një rakje të kësaj zemre Më rëndon sa mali sot një me
deshe, nuk mbetas që nga ne të dy. Një lot e fjalët e mia, dhe fundi që është mbet aty, urren sot dashuria. Shurma se si e tivi si ta jetoj unë ditën nesër, si ta kaloj unë natën nesër, ndoshta të kam dashur tepër. Ja kam unë, erdhëm të gjithë gocat të bukura këtu. Edhe juve të gjithë me gota vere. Po. Po neve ku e kemi atë gota vere? Jo, më mbajmë këtu në pianon, më mbajmë këtu e ka. Nuk e di po ta bëj gjithë ose ja, më pieni. Po neve të shquhemi me kështu. Gëzuan gjithë nga shpirti juaj. Të keni shumë mirë, vini nga gota vere, gota gëzuan. Gëzuan, po ka lezet. Është ora drekë tani. Ora drekë ku e gota vere. Gëzuan, gëzuan. Në momentin kur Stefi vë gjithmonë siklet nga emri. Do duhet të nga gota vere. Është dekori bukur në pianon. Ishte pa parashikuar. Ore ju të dy gjithandej nga nuk shkoni. Do përshtatem, do përshtatem. Po, dieta ajo, prandaj jeni keni edhe këtë marrëdhënie që keni. Shkoni gjithandej, e kam fjalën me koncerte. Por Korça është vendi që e keni pikë të dobët. Çfarë ju ka dhënë ky qytet që e keni afër zemrës? Aty jemi rritur. Në rrugicat tona të Korçës së bukura jemi rritur, kemi kujtimet tona, është vendlindja jonë. Fëmijëria sarohet asnjë. Korça ka shumë asete. Jo vetëm ne që kemi lindur në Korçë, domethënë për kasete për bashkëtarin, domethënë ka kaq që të bukura për të vlerësuar, ka trashëgiminë, ka kulturën, ka këngën, ka serenatën, ka arkitekturën e bukur, krejt ndryshe, ndoshta ka gjithë mirat. Ka dhe vëllezër korçar. Ka dhe vëllezër korçar jo. Po unë kuptoj që ju keni, a keni më tepër drejt, ne kemi lindur atje, kemi fëmijërin ton, kemi atë shtëpizën ton që tash është katandisur sy. Nuk e di se. Të vjetër, po, do të shpinë që kemi. Por kemi mahallën tonë, e cila ka qenë një mrekulli, një mahalla jo ka qenë fantastike, domethënë njerëzit e mahallës tonë ishin gjithë njerëz. Ne duam aq shumë dhe ata na duan aq shumë sot e kësaj dite, pavarësisht ku janë. Sepse shumica kanë emigruar në Amerikë, në Greqi e kështu. Dhe tani nuk është më ajo mahalla që ka qenë me atë zhurmë me fëmijët që luajnë aty me gjithçka. Këndoni me gitara deri natën në sokak aty në sokak. Nëse ne kemi kënduar për herë të parë ka qenë ose me nënën tonë në shtëpi duke na mësuar ajo për të vallëzuar dhe për të lëvizur ato 1 2 1 kështu. Hapat e parë. Si hapat e parë. Ose këngët i kemi kënduar me ata çunat e lagjet, si ishin pak 12 se ne, te rrugica që thoshim mamas ti marrin pak aman lutem me tashin e tasullës për herë. Është rëndësishme që kujtimet gjithmonë mbeten, kujtimet e bukura sidomos. Se edhe sot kur shkojmë aty, kur ecim ne ato në rrugën tonë aty, kemi nostalgji, se kemi dajon, kemi motrën, se kemi shumë afër me, domethënë, në ato rrugicat tona.
Argjira sa e çuditshme vetëm çunat përmendni ku kanë qenë vegjël. E pra. Tash unë do ju marr nga Korça dhe do flasim çik për Las Vegas, ha? Sepse erën e fundit që jemi taku bashkë kemi bisedu për Las Vegas, ende normal që se kam harru këtë pjesë. S'ke shkuar në Las Vegas? Jo, nuk kam shkuar akoma. Ju më keni gjithmonë. U bllokuam këtë vetë. Po dëgjoj duhet të kesh kujdes në Las Vegas, tani kemi edhe. Dimi ke tregu historinë. Las Vegas është i rrezikshëm. Si se unë jam kurioze t'ju pyes për llogaritë. E parave, i bëni para, se të nisen një apo pas? Pasi që të kthehen, dhe me tonë. Po për Las Vegas, po. I merë në fjëri. Si i bëni ato? I bëni në fjëri. Po, si, qa, aty. Aty i merë dhe i kënë zero, pasaj. Ska, aty. Cili nga ju kursan më shumë? Jem kurioza. Shka, të tregoj për Las Vegas, historinë tose, ne një herë kemi qënë Las Vegas, dhe më duhet a them që ne nuk shkuam, ne kishim ca lek, kishim bërë një koncert, po kishim marrë gjysmat e lekve. Okej. Mirë që kishim gjysmat, se po të ishim të gjitha, do e kishim prishur të gjitha. Pas keni shkutu. Por, ka një, tu ka një port madhe, njeri u që naftojnë në atje, është një miku jonë, i cili mori për si për, pra kështë një vit që a ina kështë e bërë ftesë për të shkuar. Okej. E nuk unë isëm posaçërisht të dy dhe poshojmë në Las Vegas që të luajmë kështu. Jo, nuk ka qenë kështu. Okay. Ajna kështë bërë një ftesë shumë speciale. Edhe po të them 4 ditë spektakl. Një rrugë e dy punë. Një mozina në apisë dhe poshtë hotelin dhe që përë. Dhe gjohë, kemi fitur asin fitur 5 orë në 4 ditë. Ari sebi do përme që e kapët vetë këtë temë në Las Vegas. Ajna pridi me i limuzin, shoferi ka qenë italian, që në aeroport. A i ka emri Klot Gjoka që ta dini. A ti atë e mi e se, ka emri Klot Gjoka. A i e to në Kaliforni. A i e to në Kaliforni. Jemi dhe në Kaliforni. Êshtë shkon shpesh në Las Vegas, edhe kështu i kishim pa imaginushme, dhe përsa. Ato 4-5 ditë që kaluam atë eshin. Na dalte edhe në një Klot. Dhe dy dalte, dy dalte. Në të krasi i bje që të pysim Klotin, që ka ndodhe në desë. Po së tregohet, jo. Teorie Las Vegas i zesh shatë bënë aty në belet aty. Po pra, sigurisht. Unë them qëmi të dygjim këngën e radhës se ne këtë punë kemi. Me shumë kënaqësi. Ka lidhje këngën e radhës me Las Vegas në cilën kini përgjirë? Këngën e radhës është Harroje, Harroje. Harroje Las Vegas, e këtë, në shumë të Las Vegas. E disë kam të drejtë, ta thurum të këngën, se sot vajze dashur të pashë në endë ne bashkur undamë nuk tham lap në mirë por tham lap të mirë të lutem ti falma gabimin e randë se sot zemra ime këndon veç një kanga por unë jam e ty dhe dhimbja sturohet por prap nuk bashkohet Harroje, Harroje ti dashuri tona largoj ti prega e lumtur jeto tani se qesht dashuria një malë ndje një zjatë që bëram gjithë ku shedo e diskam të drejtë ta thurum të kangë se sot vajzë dashur të pashë në andër ne bashkur undamë nuk tham natë me mire por tham lam të mire Harroje, Harroje ti dashuri tonë largoj ti prega e lumtur jeto Harroje, Harroje ti dashuri tona largoj ti prega e lumtur jeto
se ç'është dashuria. Një malje një zjarë që bëram gjithë kush e do. Haroje, haroje, ti dashurin tona. I arruam të gjitha të ndodhën dhe i tani. Ju të dy nuk keni ndarë njëherë, gjithmonë bashkë, gjithmonë me njëri tjetër, nuk kam një pyetje pak me stres. Këtë se dinë e deja, se të pak të në kështu dalin e ekran, po? Ne ekran, po, themë tani, që flasë një jetë personale. Në qofë se do i kishit karjerat veç e veç, cili nga ju do kishtë më shumë sukses? Po se kemi menduar asnjëherë këtë, sepse ne kemi gjënë gjithmonë. Nuk dua përgjigje diplomate, dua të zieni këtë të gjithë. E me s'kim për në dërmën të me provë. Fjesi në imaginatë, në fantazi. E shikojme që fantazinë e kënë shumë zhvilluar. Top channel me jau, top channel. De facto, ne kemi kryuar një fizionomi, kemi një patent, pra kemi një raport që që është kryuar, dhe nuk kemi pëse të mendojnë nëse do ishim të dy veç e veç. Për të vlerësuar atë që thatë ju, ka shumë element. Është imbirika vokalit, është paraqitja, është loj muzikës, është pjesa tjetër që kërërin famës sa i zotin e ta zotrosh, pra janë shumë gjëra bashkë që... Ju balansoni njëri tjetërin. Për qëfar e kritikoni njëri tjetërin atërë? Qëfar ka nevoj të përmirësoj se cili? Për qartë të duash, për atome, për qartë të duash. Vëtë më këtu mos na unzini deri në fond. Jo, jo, dërë tani e mi mirë. Dërë tani e mi mirë. Tani, juve, tani e tullje për i dy muash, duhet ju quash dhe kolegë. Këni fillu në televizion, si o del kënga juve, do fillon edhe kështu gazetarë dhe moderatorë. Kove pandemisë, me qartë të be. Ty nuk të kapim do, në da. Jo, me jo. Ore, po ta i që të kemi, po dikë të ti të gjashtë. Por, vërtet është që për fatin ton të mirë, ne patëm një ofertë, nga një televizion tjetër, për të nga një gazetarë, nga një kolege juaj. Nga Ola, Ola Bro. Nga Ola, e cila i ra në mëndje dhe themi si atë qoj zotin në Kishte një vitje me ndonë. Po tani ku jeni të mirë, ku jeni në treg, normal që është këtë mund dekollaj. Kishte një vitje kishte bërë të... Si po ndjeni njërë, si ju duket kjo? Shumë. Të qëshëm. Bajmë të për atë pjesën muzikore, artistike. E nëjë pjetje këshu bëjmë. Po kemi edhe disa pjetje të atë cilat ju gazetarët nuk guxonit i bëni. Mi të e në funda, bëtë nëjë pjetje neve. Si do mos kur keni politikanë. Me politikanë dhe. Se i një qikë të të. Mani kërë në politikës. Përkesh ju va të neve në e majmë përkesh? Po ne zman kërë politikë. Opse në mba kemi këshu, a? Ta jeti juve. Që që dola të ola jemi të njës 24. Në topi këtu, në njëzit aty... Edhe të këtë njëzit në darkë. Gjithë ditë me ne do mere sot, brother. Kush, publiku? Po, publiku, që atë dhe? Po, ju, kur keti ka shumë për të dhënë, do të menë gjithë ditë me ju. Në do, në do. Do tjetë një tjetër këngë shumë e bukur, të cilën ne do të antekim në këto momente, dhe këtu do mbjotë edhe pjesa e tret e programit e djelë në salgjë muzikore, do rikëthemi pas taj për të kërcyre se bolë ngele me balada. Fustanin palëve palë, i këndjeli kur i rivi për palë, nga flokët e verva, me dreda, dreda, oh, marin e vela. Një smerkë prej vërteti, vetëm një e ka i gjithë qyteti, thonë heli, me flokëve qata, të sisinata. Korçare, ti e nuri bukuris shqiptare, nuk thonë kot korçare, o i qëfare, sa shumë kënduam për ju me gitare, ti, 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 o moj korçare, ti e nuri bukuris shqiptare, nuk thonë kot korçare, o i qëfare, sa shumë kënduam për ju me gitare, ti, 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 ti
të gjithë djemë të sesh të vidit ka va pasën. Je si kure djela, ta prek në tela, me ka qurela. Po e mire shëndër lisën, sa të shkon të emri i marisën. Ti e si flutur, më bëm të lumëtur, o mëj korçare. Korçare, ti e nuri bukuris shqiptare. Nuk thonë në kotë korçare, o i qëfare. Sa shumë kënduam për ju me gitare. Ti, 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 o mëj korçare. Ti e nuri bukuris shqiptare. Nuk thonë në kotë korçare, o i qëfare. Sa shumë kënduam për ju me gitare.
dështe më lartë ka ty, që kish me dhe veç të këty, shka këtarë me jeti. Për të verë moj që po Për të verë, faleminderit. Vajzat e Shizon Top, të cilat zbukuroni skenën, zbukuroni skenën. Tani janë një pjesë e vajzave të programit të Shizon Top që realizon Argjira këtu në Diell. Dhe pesë për tyre rezultuan që ishin nga Korça. Jo, ti je qen. Sa shumë pas kemi qen. Korça number one. Endri dhe Stefi, sa të thjesht që jeni, more. E, mos e keni nga ju këshilla që ju ka dhënë mamaja juaj gjithmonë, që duhet jeni të thjesht. Edhe kjo thjeshtësia jonë është shumë e spikatur nga të gjithë. Si mbetët ju parë në Gratskën e famës, se të gjithë po bien. Po shohim që... Po në mëndjem të hapin telefonin. Jam bërë shumë. Jo, ne komunikojmë me të gjithë. Dalim thjesht, pastër edhe bukur edhe sakt. Në të kuptim që ju po flisni, ne nuk ndryshojmë, dhe tani s'kemi si të ndryshojmë. Se, por në fakt edhe përveç fëmijërisë tonë, ajo shkolla, adoleshenca, të gjitha ato që deri diku kanë qenë të vështira për kohën atë, ashtu kanë qenë dhe ato ndodhje familjare. Pra jemi rritur me miqe dhe shok shumë. Po mendoj në kuptimin artistik të fjalës, ne kemi mësuar shumë edhe nga artistët dhe nga grek. Pra në atë 10 vjeçarin që ne kemi jetuar në Greqi, e kuptuam filozofinë e artistëve të vërtet. Që është? Nuk që është thjeshtësia. Thjeshtësia. Të jesh i thjesht në këtë botë mediokre është ne punonim në ndër klubet më të mëdha, më të suksesshëm në Greqinë, Selanik, në Milos, edhe aty bëheshin çdo 3 koncerte në paralele në një ditë. Ata kishin 3-4 sallë. E keni qenë të ri atëherë i përballoni, po tash. Ne punonim në një nga këto lokale, ata ishte me 7 lokale. Jo, ne ishim në një nga lokalet. Në një ishte kompleks. Po ishte kompleks. Po do ai tungas moja një cik, ai përballoni dot shumë koncerte një herë. Edhe vinë na dëgjojnë, ata kishin koncert fillonin me 12, ne fillonim me 10. 2 orë vinin te ne, na dëgjoni, kemi na kanë dëgjuar pothuajse. Pasa kanë pasur ftesë. Shumë këngëtar të vërtetë grek. Ty kanë vënë tavolinë të parë, kështu edhe do mbaroni thjesht edhe në buzuk tani aty me njëmi veta, na vinin ne mund aty në mes. Ju presim aty në ftohtën e parë. Si ishte si ndjesi? A vini aty si posa me jall. Albanezin e vetë, gjoli albanezin të vëllë në parë. Atmosfera si në Greqi. Ne kemi 100% shqiptare, po që paka shumë plesë. Shqipëria s'ka lidhje me argëtimin grek skanë. Në rastin ku pëtërgon e Endri, pra në pjesën e Milos Club, në të që ishte numër një në atë ko në Selanik, këtu ishin muzikant të jo të stilit të buzukut, po të stilit koncertal. Dhe ne në atë kohë kishim vendosur që të bëshim pjesë e këtij lloji, e kësaj lloji zhanri. Ndërkohë që ne kishim provuar edhe buzukun, kishim qenë shumë të suksesshëm, gjithmonë duke bërë pjesë moderne të buzukëve. Dhe por morëm vendimin që thanë do jemi pjesë e një muzikës moderne, një totale, pra 10 këngëtar, apo kështu të jemi edhe ne pjesë atyre, apo do krijojmë një fizionomi, një identitet tonë. Dhe vendosëm të bënim këtë dytën, duke dhe ja dolët të me sukses. Bërë pjesë me muzikën moderne. Dhe këngëtarët që vinin nga gjithë bota atje, pra aty mund të vinin në drek, edhe vinte një grup, për shembull, ta them Gypsy King, për shembull, mbaj mend ose Led Zeppelin, ishin të tilla nivele, më kupton? Ah, dy parve, kjo Scorpion, se gjithë vetë Scorpion. Çen bashkë aty. 1000 veta në drek që vinin të pristin që të merrin autografat, të kishin mundësi të bënin. Pra ne ishim në këtë ambient. Në këtë ambient. Diçka është më e bukur edhe. Ishte fat i madh kjo për ne, sepse aty mësuam shumë. Edhe unë këtë doja të thoja, mbas edhe për atë që janë këtu në studio, po edhe televizionistët që po na ndjekin nëpërmjet valëve të Top Channel, që ne jemi me fat që ju morët eksperiencën në Greqi dhe po na kënaqni me artin tuaj në Shqipëri. Faleminderit shumë. Tani. Faleminderit. Kjo ishte pjesa e sheqerit. Hyj çik dhe edhi çik ribos, u sheqeroset shumë. Dgjaj. Po vëmë bëre çfarë? Dgjaj Stefi, bëre çfarë? E fute dhëndrin që e fute në klip. Nuk të doli në shtëpi, po. Të thash Stefani që ka këtu ka surpriza. Ta kërkoj dhëndri apo e fute ti? Po mos është reper dhëndri. E di që është reper, po bë të bashkëpunim me ti. Edhe ai në këto kur ka qenë më i vogël, domethënë në moshë. Nuk është vetëm reper, po është edhe një piktore talentuar Zimeta. Shumë. Gjithaj djalë është Lum Boca që e ka për bashkëshort. Është një piktore që përfaqëson një rrymë shumë të veçantë të pikturës. Është shumë talent. Është hiperrealist. Ka është modern kështu në koncept, edhe Mirë, bashkëfutime, kishe ciklet me njëri tjetrin apo? Ja, kaluam shumë mirë. Po pyet më ti, po pyet atë.
Do direkti. Po, ky klipi i kësaj këngës Digje Sonte. Po, Digje Sonte. Digje Sonte u bë në ver, pra bën kohë pandemie. Atë ku rall artist kanë shpenzuar. Po, ka qenë gusht më duket 2020. Ne bën dy klipe. Po. Bën dy klipe. Natyrisht ne patëm mbështetjen e shumë miqve tan, edhe të njerëzve që na duan. Sepse të bësh klip në një kohë ti kur nuk prodhon para. Është shumë e vështirë patjetër. Është shumë e vështirë. Dhe i falenderojmë shumë ata që na kanë mbështetur, sepse në një kohë të caktuar ne kishim arritur një pikë që ana psikologjike nuk kishim dhe në terezi. Po, s'kishe punë. Rini për ditën pinim bira ose verë, çfarë do bëj? Ti fli për veten tënde, jo për atë. Ore, mos dita tani ke dhëndri mirë, domethënë. Po pra, po këtu Mandepreu zotëria s'ka problem. Lore more. Ne patëm mundësi të udhtonim shumë sepse ai klip ti e di që ka, ne kemi qenë shumë vende, kemi qenë në Kosovë, pra në Prishtinë, në Prizren, kemi qenë në Kalaja Lipashës, kemi qenë në Tiranë, kemi qenë në Lumi i Shalës, në Padrita, në përfshirë shumë vende. Shumë vende ka problem për treguar edhe resurse shumë bukura që ka Shqiptaria, domethënë. Ka qenë një nga qëllimet tona. Mirë u sol dhëndri me ty. Ja, pra këtu do të dilte pasi. Si e ke marrë dhënjë me të dhëndri ishte me vajzën, ne kishim marrë një fugon të madh, e kuptoj ishim 7-8 veta, e kishim edhe fëmijët me vete dhe udhtonim dhe kishim ekskursion, gjon. Shkonim në një vend atje, rrinim 2 ditë për shembull, hajmë pirë, kupton, bënim xhirimet, pa i kishim shumë terezi gjë. Shumë terezi. Kështu që dhëndri u kënaq pa fund dhe ne u kënaqëm. Ka nga është mbrëmshme. Mirë ai që arriti ditën që pa vajzën të martuar edhe me dhëndrin. Po ti çfarë po bën? Fëmijë të rritën e shikon veten vjerës, unë se besa ju e mendoni veten vjerë, domthonë. Unë jam djalgëri për veten. Ha pra. Aty 20 ata përsisht. Po, e fëmijët janë të vegjël akoma, 20 edhe 12. Jo, por ja 3-4 vjeç uni. Jo, i kam thënë deri në 30. Deri në 30, ha? Mirë ka thënë. Po pse deri në 30? E po të pak mos bëhemi gjyshën e tani që ti gallin tënd. Po. Pa me kësmet zotit, pa me kësmet zotit. Të një do të ndjekim këngën në pjetore, unë jam ullor. Dhe do e si jojmë. E të një shka për të gjinë, në pjetore jam ullor është edhe kjo kënga sa deshe lërgatu, janë gjevajire të muzikës shqiptare. A, si diskutohet. Rëndësi ka që ne i morëm dhe i trajtuam në këtë mënyrë që këto këngë depërtuan në masë komptare. Kjo është vlera jonë, ndërsa si krimtari, ato kanë lindur në qytetin e Korçës. Edhe ju e keni përsosur më së miri, se edhe kjo vlerë është ta përsosh më së miri. Ne kemi bërë këtë shkallë. Mund të kishte, nëse do ishte futur në YouTube, për shembull, që në momentin që është bërë, mund të kishte edhe 50 milion klikime, domethënë. Në kohë është për t'i marr. Gjithmonë. Dhe po pia kvetër Për ata më sytë e bukur moj Që s'më la të qetër Sytë e bukur, sytë e djallësisë Se marove, më shkatrove moj
ma un bel rinino. Dashurova su te buku, su te fjallësisë. Se ma rove, më shkat rove moj, ma un bel rinino. Vedem shaje sprano je te sheshe por thërisje si e marrë boj hajde, hajde se ti ti vedem shaje sprano je te sheshe Thërisje si e marë boj Hajde, hajde Graciano Kingu. Teo, shumë mirë bërë që mu drejtove, se me ty e kam. Mos të ta. Moje, për para se të flasësh, po të bëjmë e në dojë pyetet, se ke të rëja ti. Ja, shikon e pot, Stefane. Na kanë vënë siklat, mu sot nuk di. Sot ishte dita jonë, po të rëja kemi, kështë që bëni gati për dasëm. Opa. Dasëm spektakolare. Dasëri për jetë të këti. Dasëri. Graciano, jo do të pandeko, vla. Pandeko, do të një shkollë pandemi e pregatë. Endri, teoria... Ju me shtrojnë njërë në gadrë, oke. Ata si kleti. Do të vrasemi. Po të vetë folja, mos të. Teoria jote është të shiosh qëfar të jebë zote. Me që mga të smutë për dashurin, ti si abën me mungesën e dashuris? Si ke halët? Kam pasë shumë këshu aventura, gjera. Kam i qërdorë, kam gëgja ko. Se benja shumë këshu budaleqë. Aventura këshu nga këto të natës, dëmë thëmë. Edhe jam qetsuar pak tani nga kjo. Tani presë të gjejmë të trenë të vërtetën, dëmë thëmë. Po, të lutëm jo misë ndro profesion... Jo, be misës në eci, nuk në eci. Ama bera nga indjallë. Kam nga indjallë kë... Jo, ata janë jetë e ime, dy djemë ka që kam. Dhe i vëndë sot i jetë dhe... Ata... Që që s'kallën si jetë akshu është shkruar... Jam të shkruaj të lashtë të gjithë. Përëndësirë që ka dy prinder shëmbullar. Faleminderit shumë, faleminderit. Juve se i pa që kemi gjysmën e vajzave të Shizon Top këto, ne faktikisht audicionet e Shizon Topit ja u kemi bëni pytje të gjitha gocave. Vlezrit Frashri apo Vlezrit Korçar? E ndjekim vidun dhe e shofim se si janë përgjigjur ato. Mua ma qërë vajza nga Zvicra këtë vidun. E me pati! Vlezrit Frashëri, apo Vlezrit Korçar? Vlezrit Korçar, sepse jam nga Korça. Na këndo di shka, kështu, a kapela? A, nuk di asë një këngë nga Korçarë. Vlezrit Korçar. Jepe, jepe. Fore, direkt, kur? Mendoj se Vlezrit Korçar. A të dhe theme dhe unë? Të gjithë Vlezrit së pashku. Janë shumë, po tjeti vetë. Kush janë Vlezrit Korçar? Vlezrit Korçar, pra, këta që janë nga Vlora. Korçar. Jepe, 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 jepe. Në vënd, ta japun. Korçar. Janë më modern. E, Frashërit kanë dalë që nga moda. Okej. Sarvesh fustanin me pika, pika. Dhe mëra pika. Korçarët.
O jepe, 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 jepe buzën, jepe elektrizon, ti e shumë omon, jepe, jepe, zyri se më trete. Sa shkatron e fare! Unë të dëgjojmë Lule Margarita, sepse është një nga këngët e mia të preferume. Me kënaqësi. Me kënaqësi. Zjarr! Kur i gjithë qytetin bie për të fjetur, është një dritë e vogël që gjithë mori ndezur. Nuk e di kur shihet në vaktë dritare, ndoshta është një angjël, në ka shmendur fare. Gabinte ajo drit, një nat për të këndova këngën time hit. Duke se u bëra pun për të një mit, ish një vajzë bukur si Lule Margarit. Sa hera jo e vesh fustani me pika, pika, më ndale të një qas tiktaku nga Ecija dhe nga Frika. Këtë të sa shëndon hareja, edhe muzika. Vazhdo, vazhdo lëkundet, si Lule Margarita. Sa hera jo e vesh fustani, me pika, pika. Më ndale të një qas tiktaku, nga Ecija dhe nga Frika. Këtë të sa shëndon hareja, edhe muzika. Vazhdo, vazhdo lëkundet, si Lule Margarita. Shkonim na të bëhej dit, jetën ma ndryshoj mrekulli e saj. Unë nga zemra ime kur nuk do të ndaj. Sa hera jo e vesh fustani me pika, pika, më ndale të një qas tiktaku nga Ecija dhe nga Frika. Këtë të saj shëndon hareja edhe muzika. Vazhdo, vazhdo lëkundet, si Lule Margarita. Sa hera jo e vesh fustani me pika, pika, më ndale të një qas tiktaku nga Ecija dhe nga Frika. Këtë të saj shëndron hareja edhe muzika. Vazhdo, vazhdo lëkundet, si Lule Margarita. Sa hera jo e vesh fustani. Sajnë me pika pika. Quna këtë i mbritur paka shumë në minutët e fundit. Të pesmarë të suaj në djel, ishit në pjesë të redë dhe pjesë të katër. Në të morë e gotë me vetë, ajse të e marë. Në të shioj. Ajde, të shioj, ta ma. Më zuar. E bëm një koncert recital në. Po, po, se e meritonë, se kini shumë kam. Shimë kopë. Shikom bre Stefan, qëfar dekor ka berë. Je shimë këmë të verë. E, po, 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 Kontën e verë, se mora se dua të shioj tani një histori të bukur që do më tregoni. Më të bukur në që mba një mënd nga gjitha udhëtimet që keni qënë. Koncerte, po. Po ne kemi shkuar në gjithë botën, po thuaj se.
Po gitarat bukur janë. Më i bukuri më në një koncert. Ne kemi fjalën për emocion që artistik në skenë, në një vend. Ka qenë në Boston, në Amerikë, që nuk ka lidhje me muzikë. Fitan dieni, ato zgjidheni. Ata si, ne ato duam që ka qenë në Boston, në Amerikë një koncert, e bëshë jashtë në sheshi që vetëm ne këndonim edhe një korçar tjetër. Aty jam mbledhur rreth 12,000 veta në një tenis i pallat sporti kështu. Në Kish, ka qenë në Worcester, konkretisht afër me Boston. Massachusetts, po. Worcester. Aty na kishin ardhur nga gjithë Amerika, kështu njerëz nga New York, nga Chicago, nga vetë takonin, i përballuat me zërin tuaj. Edhe ishte një spektakël. Një emocion shumë. Ata erdhin kështu si në ato stadiume në këto koncerte të mëdha të këtu. Shumë nostalgjike nga Boston, nga disa shtete që ishin. Po famën e keni kudo ju, kudo ku tan shqiptarë, edhe afër me 3-4 orë udhtim, domethënë kështu me makinë. Dhe ishim mbledhur gjithë shqiptarët e kjo kisha. Ju i prisin si do vinin kaq shumë? Ja, aty historikisht ajo ka 12 vjet që bëhet. Maksimumi që kanë pasur në atë vend ka qenë maksimumi ka qenë 3-4000. 3-4000 veta. Po kanë që ishte. Ju e kishit 12,000 veta. 12,000 edhe më shumë se nuk nuk nxin. Po 10,000 po shumë, shumë. Se në gjitha koncertet e tjera në Australi, Amerika, ata që bëjmë, se këto kanë ato sallat më mëdha, deri në 1,500 është maksimumi që kemi, që janë. Po patë, do pam 12,000 aty ishte një shesh i madh shumë me ato po çabe, tu po pandeve. O Stefani tash na për neve ja këta. Po ta ky për neve. O Endri, zdiri me të fshihshin. Patë ndërkombëtare jeni bërë me bulën që keni vënë muzikës edhe artit shqiptar. Po na këndon shpirti. Faleminderit shumë. Na këndon shpirti. Ne mendoj se jemi këtu në fund, domethënë juve jeni familjar shumë të mirë, jeni edhe artist shumë mirë, nuk e di se si do jetë vera për juve. Themi të hapet tani, themi të hapet. Do hapet se ngordhëm. Ngordhëm brenda në shtëpi. Ne kemi përgatitur vetëm 7 këngë nga gjithë repertori juaj, besoj se edhe televizionistët edhe jo, jo. Çka ka më jo, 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 jo. Jo, sot jo. Ua, Stefan Emo. Po nga ku e doni se tani se duhet për Shqipëria mesme. Po pse ju keni kënduar dy dashurin duket keni nga Shqipëria mesme. Nuk e di nëse rëgjë e bën gati. Kemi plotën. Po mi, dy dashurit, jeni dakord që të kërcemi si? Shumë dakord! Dhe si, unë sa të se përgatitur të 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 bëndra, e këpëton? Dy dashurit është ajo e para është nëna. Po, po, ajo është. Po ajo i ka, originën e ka Korçar Elbasan. Ja në gjysë me gjysë, po, ishte... Si është historia e kësaj se kemi... E para është nëna e të mjetë ti. Nuk e njohë, unë po në qofë se do të bëjmë analizën e tekstit. Nejse, po, po them që... E është gjysëm korçare, gjysëm Elbasan që kjo kanë. Si do që tjetë është bërda Shqipërisë. Bërda Shqipërisë. E di, më pyete për verën. Po, Stefi. Kemi gati disa këngë, sepse ne ishim duke punuar, pra kishë ishim duke punuar, po basë nëzorëm dy klipe, do në atë që thash më parë, nuk vlende më që të... Vlende, vlende. Tani do dalin, do dalin shpejt, do dalin dy këngë. Një këngë shumë trend, është rinore. Shumë shpejt do dalë. Juve nuk plakën një asë njëhet e këngët, besoj sa që do tjetë. Shumë shpejt do dalë. Shumë shpejt, po një javë, dy javë. Dhe tre këngë që janë me originë korçare, pa që ne i kemi konceptuar si pas mënyrës tonë. Suna, jeni të papar, jeni profesionist, faleminderit që... Faleminderit që... Jeni pjesë e artit shqiptar, jeni model në shqiptar shqiptarë, edhe në familje. Edhe të gjithë e shqikusi që po në ndekë në këto momente, në atë vaktin e drekës, të lënë një qik ato gatimet dhe të kërcejnë me neve dy dashuri. Faleminderit. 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 Të tjerë materiale. Kam dy të dashura që ruaj si sy të mi. Po asë më thoni se cila është me mira. Kam dy të dashura që ruaj si sytë mi. O asë më thoni se cila është me mira. Se para moja është nëna e dy ta me jeti. Të dyja të mira jini gjithë bota ju ka si. Se para moja është nëna, e ty ta me jeti.
Veti e dyta mos mu dëshpëro kaq shumë. Se në nëntime unë e dua aqe shumë. Veti e dyta mos mu dëshpëro kaq shumë. Se në nëntime unë e dua aqe shumë. Gjithë bota ju ka si se pot mos ishte nëna s'do më kishe mua ti të dyja të mira gini ju ka mësi sy dhe mi. Faleminderit! Shikon e fort!